Realizimi i një videoje për në rrjetet sociale dyshohet se i kushtoi jetën një 13 vjeçari nga Lushnja. Kjo është pista kryesore ku janë shtrirë hetimet e prokurorisë deri në këto momente. Hetuesit kanë ngritur dyshime të forta për shkak të profilit që i mituri paraqiste në platformën TikTok. I vet etiketuar me emrin Djali i Keq, 13 vjeçari paraqiste kryesisht vetëm përmbajtje dhune dhe vetmie. Por pavarësisht kësaj, nuk përjashtohet as mundësia që ai të ketë ndërmarr aktin e vetflijimit për arsye të tjera. Lidhur me ngjarjen e rëndë, reagoi sërisht ministrja e Arsimit Elvis Kushi, e cila kërkoi nga prindrit më shumë angazhim në kontrollin e fëmijëve gjatë qëndrimit në internet. Rasti i 13 vjeçarit në Lushnjë akoma nuk është vërtetuar se cila ka qenë arsyeja, po dyshimet e mëdha janë pikërisht për shkak të angazhimit të tij të madh në rrjetet sociale, përdorimi i programeve të caktuara, video të caktuara, por e përsërisë një herë, është përgjegjësi e të gjitha institucioneve, e të gjithë shoqërisë. Ne, si institucione arsimore, pa dyshim që kemi përgjegjësi shumë të lartë në edukimin e fëmijëve, në informimin, mirë informimin e tyre për rreziqet që mund t'i vinë nga përdorimi i tepruar i teknologjisë apo qëndrimi me orë të zgjatura në telefona celular apo iPad e kompjuter e tjerë në internet, por kjo është një detyrë që ne duhet ta bëjmë gjithë së bashku. I mituri nga fshati Golem u gjeti varur në banesë nga prindrit pas ditën e të shtunës. Ndonëse u dërgua me urgjensë drejt spitalit, ai nuk mundi të mbijetoj. Pak kohë më parë edhe në Shkodër, një 10 vjeçar humbi jetën teksa po përpiqej të bënte një video për ta hedhur në TikTok.